Pensionistët do të vazhdojnë ta marrin pensionin pranë zyrave të postës shqiptare, pasi kjo e fundit ka të gjithë logjistikën dhe personelin e nevojshëm. Deklaratat për këtë janë bërë nga kreu i postës shqiptare Majlind Lazimi, pas propozimit të bërë nga Ministria e Mirëqenisë Sociale dhe Rinis, që pensionet të shpërndajë në bankat e nivelit të dytë. Dhe doja thjesht që të rikonfirmoja qoftë edhe një lloj, po themi, disinformimi të panevojshëm lidhje me, themi, pamundësinë e postës shqiptare për të bërë këtë shërbim. Unë besoj që është evidente që ne kemi mjaftueshëm kapacitete njerëzore, kemi mjaftueshëm logjistik infrastrukturore dhe nga ana tjetër kemi vënë në dispozicion qindra dhe pse jo gati 1200 punonjës cilët janë lidhur drejt për drejt apo indirekt me këtë shërbim. Po ashtu, Lazimi u shpreh se aktualisht janë mbi 145.000 pensionistë, të cilëve u dërgohet pensioni në shtëpitë e tyre. Kemi rreth 145.000 pensionistë cilët të shërbime marrin në shtëpi. Kuptohet kundër një tarife modeste dhe unë besoj që ky është një komoditet i madh dhe kam përshtypjen që ky është një aset i madh dhe për vetë, jo vetëm për postën, po për vetë qytetarë, për vetë pensionistët, cilët në një farë mënyrë kanë zgjedhur në këto vite që t'i besojnë postën shqiptare. Deklaratat Lazimi i bëri gjatë një forumi me partnerë të ofrimit të shërbimeve financiare të postës shqiptare. Teksa renditi projektet për 2016-ën, Lazimi tha se qëllimi kryesor është që të ofrohet më shumë shërbim për qytetarët. Përfshija financiare, apo në anglisht...